Hamza Çela do të qëndrojë në burg para fat pas vrasjes makabre të kushuririt të tjerë Ramadan Çela. Ky është vendimi që dha gjykata e Beratit 3 ditë pas kërkesës së prokurorisë për vrasjen e 77 vjeçarit në fshatin Jaupas të Skraparit. 37 vjeçari Hamza Çela u shoqërua drejt gjykatës në masa të rrepta sigurie. Në mbështetjet të tij nuk kishte asnjë i afërm. Pas seancës, që zgjati rreth 1 orë, avokati i 37 vjeçarit sqaroi se Hamza i pranoi krimin. Ndihej i penduar, pretendon që ishte ofenduar nga viktima. Mbrojtja ka kërkuar që Iriu të shtrohej në spitalin psikiatrik të Florës, edhe pse nuk ka kartel të hapur. Për këtë, avokati tha se pritet vlerësimi mjekësor. E nevojshme, shtetasi Hamza Çela, siç kanë deklaruar edhe vllajti Suleman Çela, vuan nga një sëmundje e çrregullimit mendor. Ngjarja e rëndë ndodhi pas ditën e SH-s në fshatin Jaupas të Skraparit. 77 vjeçari për vite shqetonte në qytetin e Poliçanit dhe atë natë ishte kthyer në shtëpinë e vjetër që kishte në fshat për të marrë me tokat bujësore, por duke vatitur tokat e mbjella me domate, ajo u qellua për vdekje.